Përshëndetje zonjën dhe zotërin dhe mirë se keni ardhur sërish në studion e debati javës. Sot të ftuar kam zotin Ferdinand Xhaferaj, një politikan karriere dhe drejtues i degës lokale të Partisë Demokratike. Të Durrësit, pa tjetër. Do të flasim pak për situatën politike, ekonomike në vënd, por edhe për situatën që po kalon opozita në Durrës, pasi ju jeni angazhuar drejt për së drejti për ta riorganizuar degën, e cila për hir të së vërtetës duhet thënë që nuk ka kaluar kohë të mira vitet e fundit, apo jo? Derisa jemi akoma në opozitë, edhe kjo që thati ju është brenda. Ka shumë arsye, por një nga arsyet është dhe kjo. Këtë javë ne kaluam edhe këta lëkundje të forta sismike që themi të vërtetën na shqetësuan të gjithëve dhe duket sikur e kaluam disi në plan të dytë politikën, çështjet ekonomike, por për fat mirë pa dëmë njerëz. Po, kemi qenë një periudhë lëkundje mas lëkundjesh, sepse kjo ishte një lëkundje që erdhi nga natyra. Nga shkaqe natyrore, por kemi pasur lëkundje që kanë ardhur nga shkaqe qeveritare, mos hapje e negociatave ishte një lëkundje shumë e fortë. Për para kësaj kemi pasur lëkundje të ardhura nga problemet e trafikut drogës të konstatuara jo nga institucionet shqiptare, po të konstatuara nga prokuroria e qofse mund të themi e Bashkimit Evropian, derisa bëhet fjalë për prokurorinë italiane, një nga vendet të themelues të Bashkimit Evropian. Së fundmi kemi lëkundjet që po shkakton shembje të teatrit, megjithëse teatri e kaloi testin e natyrës, sepse një nga arsyet argumentat kryesore të qeverisë për shembjen e teatrit kombëtar kishte të bënte me faktin që ai mund të vetë shembet, aqë i amortizuar është, fakti tregoi që nuk u shëmb nga Tërmeti, po shëmbet nga Edi Rama. Kështu që ka qenë një periudhë lëkundje të fortë. Ju si e lexuat moshapjen e negociatave për Shqipërinë? Si thua, ishte një gjë që ishte lexuar kohë më parë, pavarësisht se opozita investoi, sepse në planin e përgjithshëm të pa diskutueshme do ishte më mirë për vendin që negociatat të hapeshin për vendin e për çdo qytetar shqiptar, por edhe në planin e opozitës edhe interesi i drejtë për drejtë i opozitës ishte që negociatat të hapeshin duke garantuar kjo një mbikëqyrje edhe më të mirë për qeverinë për cilën opozita është krejtësisht e interesuar, por si të thuash këmbanat e alarmit që negociatat nuk do të hapeshin kishin rënë. Si mund të hapeshin negociatat në qershor kur 2 muaj më parë kryeministri shqiptar i refuzuan në darkën një grup parlamentarë gjerman. E refuzuan darkën me një arsye shumë domethënë se si mund të hapeshin negociatat kur vazhdimisht vinin informacione dhe qëndrime dhe deklarata nga zyrtarë të vendeve themelues, nga lider politik të vendeve themelues të Bashkimit Evropian, të cilët përcaktonin qartë që reformat kanë ngecur, krimi organizuar dhe korrupsioni është një arsye themelore për të cilën si thua Shqipëria nuk mund ta hidhte këtë hapi që negociatat për Bashkimin Evropian. Pra nuk ishte diçka e papritur, ishte diçka pavarësisht se edhe opozita investoi maksimalisht, pavarësisht se dëshirën e kishim që negociatat të hapeshin, ashtu si kishin ardhur punët një ministër para rendës i certifikuar me kushërinë të lidhur me trafikun, kontrollin e trafikut të drogës, me lloj-lloj evidencash, me disa deklarata zyrtarësh perëndimor që ky përbën një problem. Me disa deklarata që në mënyrë të padiskutueshme progresi kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit duhet të konkretizohet me peshqit e mëdhenj që duhet të shkojnë përpara drejtësisë. Asnjë veprim nuk ndërmor, përkundrazi ndodhi e kundërta. Tahiri u mor drejt për drejt në mbrojtje nga qeveria, kur Edi Rama mendoi se e kaloi apo shpëtoi sa i mirë Tahirin, doli skandali Xhafa, si të thuash një skandal po i provuar nga prokuroria italiane apo prokuroria e Bashkimit Evropian që do të thotë zyrtarët perëndimor ishin krejtësisht e informuar se çfarë ndodhte me qeverinë shqiptare, çfarë ndodhte me ministrat më të rëndësishëm të qeverisë shqiptare në mënyrë të vjeshtshme ishte thënë që nuk ka progres në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit dhe në këto kushte nuk kishte asnjë lloj mundësie të hapeshin negociatat. Sikurse ishte thënë, pra ajo që ishte trishtuese, kishte të bënte me faktin që megjithëse u bë vite në planin e përgjithshëm të Bashkimit Evropian, qarkullon ajo ideja enlargement fatigue, që do të thotë lodhja nga zgjerimi, do të ishte gjysma e të keqe sikur mos të hapja e negociatave të ndodhte për shkaqe të brendshme të Bashkimit Evropian. Por fatkeqësia është që mos hapja e negociatave ndolli për reformat e munguara.
ndolli për munges të luftës karshi korupcionit, ndolli për munges të luftës karshi krimit organizuar, ndolli për faktin se qeveria bëhej përgjegjëse, në deklaratat si të mos të zyrtarëve Gjermat, që janë lokomotive e BVZ, që e kanë monitoruar, janë ata që formuluan dhe paketën e kushteve, dhe të gjitha këto të regojnë arsye në vërtet, se mëse nuk hape negociatat. Pra do ishte gjysme e të keqes, do kishte optimizm, që ofse negociatat nuk do hapeshin për problemet brëndshme të bashkimit Europian, po negociatat nuk u hapën duke u shoqëruar me një paket kushtesh. Nga 5 kaluam në 12-13 kushte, u shtuar reforma zgjedhore, u shtuan zgjedhjet lokale dhe rritja e kushteve. Detajimi i kushteve tregon dhe arsye në vërtet pse nuk u hapën negociatat. Në fakt është diskutuar shumë dhe kritikuar opozita se një pjesë të faturës e ka dhe ajo, e mban dhe ajo për mos hapjen e negociatave. Për shkak të rolit saj. Unë do të thoja që ndoshta Shqipëria në këto 20 ca vite tranzicion ka pasur shumë procese dhe qoftë në procesin e antarësimit drejt NATO-s, që tani tashmë jemi vendantar, qoftë në procesin e rrugtimit drejt Bashkimit Evropian, ka pasur hapa dhe momente ku shpeshherë janë akuzuar si qeveria dhe opozita, pamërësisht se kush ka qenë qeverisi dhe kush ka qenë opozit, për polarizimin politik apo për tensionin politik. Ky është rasti i parë. Ku përgjithsisht vizatohet krejtësisht qeveria si shkaktare kryesore e mos hapjes negociatave. Qoftë do të shikojmë ndërkohë qeveria akuzon opozitën. Rolin e opozitës për të demaskuar, për të denoncuar. Çfarë do të thonte Edi Rama? Qoftë nuk do të ndërtonte një skenar për të gjetur disa shkaqe, atëherë ai duhet të jepte dorëqen, siç duhet ta japi dorëqen. Por e vërteta është që në qofë se opozita dhe shifti të proces, këtë mardhënje, pra procesin e hapjes negociatave, si një problemi i dislulëzim bashkës dhe Edi Ramës, kishte në 100 arsye për të deklaruar që jo, negociatat nuk duhet hapen. Nuk e parë që edhe nga kriteret dhe kushtet që nuk ishin plotësuar. Po opozita nuk e pasi një raport me disë partisë demokratike dhe Edi Ramës dhe qetës e lindjes, grupit oligarkëve. Opozita e pasi përgjithësi ka shqivëndit, që është më mirë të hape negociatat për Shqiprin, në mënyrë të pa diskutushme dhe për çdo qytetar shqiptar, dhe njëkohësisht opozita e padhe në raport interesit të saj drejt për drejtë. Sepse të gjithë e kuptojnë që hapja negociatave do të thotë një mbikëqyrje më e rrept, më e afërt, më e detajuar e Shqipërisë, e qeverisës, dhe kjo është në mënyrë të padiskutueshme në favor të aleate. Kjo përqasje është aleate opozitës dhe në këtë këndvështrim nisur nga këto dy arsye një arsye madhore, interesi vendit i Shqipërisë dhe qytetarëve shqiptar, por dhe interesi drejt për drejtë i opozitës, ishin shkaqet kryesore që e nxitën në opozitën që mos të, si të thuash, mos ta trajtonte këtë proces si një përgjegjësi e Edi Ramës për të thënë që jo, ky kryeministër dhe kjo qeveri nuk e meritojnë hapjen e negociatave, por në këtë drejtim mund të shihet një farë përgjegjësi e opozitës. Po të shikosh logjikën, është e qartë, është krejtësisht e qartë, po të shikosh logjikën e kushteve. Sepse do ishte gjysma të keqes. Të gjithë mund të ishim shumë optimistë dhe të ndiheshim mirë në qoftë se mos hapja e negociatave do vinte për shkaqe të brëndshme të Bashkimit Evropian. Ka vite që qarkullon teza e lodhjes nga zgjerimi, është e vërtetë që Franca dhe Holanda kanë pasur probleme, është e vërtetë që Franca thonte që nuk mund të hapë negociatat me një vend kur refugjatët shqiptari kemi rrugëve të Lionit e të tjera, por edhe këtu dalim drejt për drejt në përgjegjësi e qeverisjes, u bëm 28 vite në tranzicion dhe kryeministri nuk është i shqetësuar fare që ky është rasti i parë që ka një përfshirje masive, një psikologji gjithë përfshirëse të qytetarëve shqiptarë për t'ikur nga ky vend. Dhe kryeministri nuk e shef fare me shqetësim këtë. Pra është rasti i parë ku mos hapja negociatave është 100% si një të drejtë të lëvizjes së mirë. E shef si një të drejtë që e drejta e kapjes përgjithshme. Më pak qytetarë, por 100% kontrollohen nga unë. Pra, ka kapur hapësirën publike, ka kapur hapësirën mediatike, ka kapur zgjedhjet, ka kapur gjithçka dhe kuptohet që sa më shumë ikin është i pashqetësuar në këtë feudin e tij për të kontrolluar gjithçka dhe për të kapur gjithçka, kur çdo kryeministër më normali do ta kishte shqetësim kryesor këtë psikologji që përfshirëse të largimit qytetarëve. Pra, për t'u kthyer çështjes që është rast i parë 20 ca vite tranzicion. Ku përgjegjësia për mos hapjen e negociatave projektohet me argumenta, me fakte, me evidencë 100% e qeveria. Dhe për gjithë secilin që nuk është sqaruar, mjafton të shikosh paketën e kushteve. Qofse deri për 4-5 vite është folur për 5 prioritetet kryesore apo 5 kriteret e mëdha, tani kanë dalë 12-13 kushte. Janë shtuar reformat zgjedhore, është shtuar pra zgjedhjet lokale, janë shtuar kushtet e mbikëqyrjes qeverisë, duke dëshmuar që shkaku kryesor i moshapjes është qeveria. Paketa kushteve
që ishte shoqërimi që u bë mos hapjes negociatave, po pak përpara kemi parë deklarata, kemi parë kryeministin që e bojkotuan një grup parlamentar gjerman, nuk e ftuan darkë si mund të hapësh negociatat. Kemi parë shumë deklarata që thonë që mungesa e reformave, krimi organizuar dhe korrupsioni dhe qeveria e përfshirë në krim të organizuar dhe korrupsion janë shkaklet kryesore dhe si pretendon qeveria shqiptare që të hapë negociatat. Të gjitha këto bashkë, pra kjo ishte lëkundja që na erdhi nga qeveria para lëkundjes që na vinte nga tërmeti. Megjithatë duhet parë pozitivisht fakti që është lënë një periudhë një vjeçare, por a do të mundet dot qeveria aktuale që brenda një viti të plotësoj këto 12 kushte? Si vlersoni, është afat i përshtatshëm? Nuk besoj që 12 muaj janë lënë për ta rimarë përsëri qeverisjen dhe nuk duket. Nuk duket që ka shenja reflektimi që qeveria mund të ketë një shans për të plotësuar kushtet fatkeqësisht për hapjen e negociatave. Shikoj që kryeministri vazhdon ta mbrojë dhe t'i garantojë qetësinë e nevojshme Sajmir Tahirit. Shikohet që gjafa me skandal mbas skandali së fundmi u shtua dhe problemi i shoferit të tij që u vra u bë të vra akoma nuk është evidentuar, por ky bashkangjitet problemi të vllajt është një skandal po i rënd për një ministër. Të brëndshëm, kryeministri vazhdon kokfort, sepse problemi nuk është problemi vllajt Xhafës, por si duket është problem vëllezërish, vllajt Xhafës me vllajën e kryeministrit që mbajnë njëri tjetrin dhe balancojnë njëri tjetrin. Gjithsesi unë mendoj që faji edhe nga ana ligjore është personal. Pra i vllajt nuk ka pse shiko, faji mund të jetë i vllajt, po bëhet fjalë për ministrin e brëndshëm shqiptar. Dhe nuk bëhet fjalë për një lloj faji të një natyre. Vetëm në rast se është i përfshirë duke mbështetur. Lloji i fajit është një natyre publike. Pra bëhet fjalë për trafikim droge dhe lëndësh narkotike. Bëhet fjalë që kryeministri vllai u dorëzua vetëm kur skandali plasi dhe u po publik. Në çdo rrethan, në çdo këndvështrim, si mund të hapësh negociatat me Shqipërinë kur dy ministrat pararendës dhe nuk bëhet fjalë për ministra turizmit, çfarë lloj ministrit ishte. Ka një përgjegjësi të drejtë për drejtë, është një përgjegjësi morale. Të gjitha këto skandale, pra janë evidencë mbas evidencë, gjërat janë përkeqësuar aq shumë, zullumi është trashur aq shumë, sa nuk kishte fare dritë në fund tunelit për të fatkeqësisht për t'i hapur negociatat. Çiko tani të fundit problemin e teatrit, pra është një kapje e përgjithshme, janë zvogëluar të gjitha hapësirat, gjithë se cili në këtë vënd e shikon manije përgjithshme për të ikur nga këtë vënd, të vetme që ndjen mirë është kryeministri dhe qeta e oligarkve. Shikot që farë ndollë me Durësi, me Velerën. Mora vesh që e njënta kompani Fusha që përbën Velerën, Fusha do të bëjë dhe teatrin. Oligarki e pastër. Fare konsulencë, meret hapësira publike, trajtohet hapësira publike pa pik përgjegjësie, dhe u bëm 28 vite në tranzicion, nuk është para asnjëherë. Pra, po të shikosh në këto 28 vite, PD-ja dhe PS-ja e kanë alternuar pushtetin respektivisht me nga 8 vite. Kishte probleme qeverisja e dytë e PD-s në vitet 2009-2013, por nuk mund të kishte probleme qeverisja e PS-s mbas 2001-shit, por asnjëherë nuk është përjetuar kjo dramë. Mbas vitit parë të qeverisjes, dëshpërim, panik, trishtim, vëmë qeveritare, gjithshka e kapur, arogancë, qetë oligarkësh, despotizëm. Ndoshta edhe sepse opozita është shumë e dobët, nuk ka qenë ndonjëherë opozita shqiptare më e dobët se këtë periudhë. I vetmi, pra, nuk e di, cila do forcë politike. Për të debatuar shumë sinqerisht, çfarë mund të bëjë më shumë opozita? Kështu si janë rrethuar gjërat, kështu si janë kapur opozita, vetëm të dorëzojë mandatet e të rrokë armët. Nuk ka opsion. Pra, parlamenti, në çdo komision parlamentar, opozita qëndron dhe qëndron fort. Për çdo çështje mallore po të shikojmë. Sepse themi, gjithmonë gjykojmë nisëm nga gjendja dhe shumë lehtë të thonë po dhe opozita ka përgjegjësinë e saj. Po të kthejmë kokën mbrapa dhe të shikojmë çfarë procese që kanë nisur, Shqipëria sot mund të ishte më keq se Kolombia. Sepse ne nuk jemi në gjendje të vlerësojmë pasojat kur ato parandalohen. Kush e drejtoi procesin e dekriminalizimit kuvendit? Kush e drejtoi procesin? Ligjin e dekriminalizimit, kush e prodhoi? A ishte opozita që drejtoi procesin, denoncoi? Dhe drejtoi gjithë procesin e dekriminalizimit kuvendit, po kjo është një arritje shumë madhore.
Sot ti do I kishe të gjithë grupin Roshi, Ndoka, e çfarë ishin, të gjithë do ishin në parlament dhe në qeverisje në qeverisje vendore. Kush e denoncoi kanabizimin në vendit? Qofse sot thuhet jo mbillet, jo nuk mbillet, mbillet kanabis, të gjithë kishte konsensus të gjerë që dy vjetë më parë Shqipëria ishte e gjitha e mbjellë me kanabis dhe po mos denoncon dhe opozita Shqipëria sot dhe ishte Kolumbi dhe ishte inkubatori kryesori kanabisit. Pra të gjitha këto procese I ka drejtuar, I ka denoncuar dhe është përpjekur të qofse mendohet që këtë vit në Shqipëri është mbjellë më pak kanabis se sa sepse umbole gjithë Shqipëria me kanabis, kjo është si pasojë presionit që ka për opozita. Qofse sot mendohet që parlamenti dhe qeverisja vendore kanë më pak njerëz të inkriminuar, kjo është në mënyrë të padiskutueshme arritja e opozitës. Por kjo që po ndodh sot nuk mund ndalojë nga opozita, sepse po të shikojmë qofse parlamentin e mëparshëm. Më pak njerëz të inkriminuar në pushtet? Në parlament. Në parlament. Nuk bëhet fjalë, nuk bëhet kam ka disa lloje inkriminimi, ka disa lloje inkriminimi. Ka inkriminim me qeveritar dhe parlamentar që abuzojnë, futen tendra publike gjitha me radhë, shkaqjet normale të korrupsionit dhe bëjë fjalë për bandit që ishin marrë me prostitucion dhe ishin në parlament, bëjë fjalë për bandit që ishin të me prokurorit e vendeve të Bashkimit Evropian dhe të dënuar në vendet e Bashkimit Evropian për trafik qenish njerëzore, trafik droge, pra bëjë fjalë për një lloj jo inkriminim me fondet publike e tjera me radhë që është rëndom kapja që I bën sot, po në mënyrë të padiskutueshme ky parlament ka është I pastruar nga ai model të inkriminuarish dhe nga ajo ai lloj të inkriminuarish për të cilit denoncoi dhe kontriboi opozita, po në mënyrë të padiskutueshme. Gjithë e dim që parlamenti është pushteti nga ku burojnë të gjitha pushtetet e tjera dhe një legjislaturë inkriminuar që kaluam në mënyrë të padiskutueshme do prodhonte një pushtet. Ishte ajo legjislaturë që ka prodhuar këtë pushtet. Këta ministra që janë sot kanë qenë ministra dhe në atë parlament. Kanë qenë ministra që kanë prodhuar atë inkubator kriminalësh për cilën do të gjetë një ligj për të dekriminalizuar dhe në mënyrë të padiskutueshme ai lloj parlamenti do prodhonte këtë lloj qeverisje janë procese të pashmangshme këto që ndodhen me ministrat përfshirë dhe me të gjitha fenomenet e tjera. Ju that se jeni dyshues nëse do të hapen negociatat vitin e ardhshëm, në qershor të vitit të ardhshëm. Çfarë do të bëjë opozita për ta çuar përpara procesin në mënyrë që edhe Shqipëria të çelë negociatat? Opozita sepse ka një rol shumë opozita vazhdon të kontribuojë zgjidhjet në mënyrë të padiskutueshme që vendi të kthehet rrugës së normalitetit është që të kemi një qeverisje legjitime. Kjo qeverisje nuk është legjitime. Kjo qeverisje është prodhuar nga paratë e drogës, qofse kthejmë kokën mbrapa, sjellin ndërmendje që Partia Demokratike vendosi të futej në ajo që kanë ngjerë simbolika në çadër, si elementi I fundit të sensibilizues për të thënë që me këtë qeveri nuk mund të mbahen zgjedhje të lira dhe të ndershme. Nuk ishte ajo qartësi ndërkombëtare që është sot për këtë lloj qeverie, pati një presion shumë të madh për ta detyruar opozitën që të kthehej në sistem, pra të bënte marrëveshje për të futur në zgjedhje, pati presion nga shi opozitës, dhe opozita midis alternativës që të bojkotonte sistemin demokratik dhe zgjedhjes, duke sjell një farë ftoje të madhe ndërkombëtare dhe alternativës dhënies sin shancit fundit të sistemit demokratik, bëri marrëveshje me Ramën, një marrëveshje që rëndoi mbi opozitën. Edhe përbrenda Partisë Demokratike kishte zëra kritik jo pa argumenta që kjo marrëveshje nuk duhej bër, një përgjegjësi që deri diku është pranuar edhe nga kryetari Basha, ose thua tani një vit më mbrapa, që thon se e shkërmoi opozitën. Dha impakt në atë rezultatet që mori opozita, sepse skema e blerjes së votës u maskua duke thënë që edhe këta ishin pjesë e qeverisjes. Pra me kanë gjithë u gjithë 18 maj. Çadra opozitës si çadrë të nënçuse për zgjedhjet, u kthye mënyra se si u kthye në çadër të qeverisë për të maskuar të gjithë mekanizmin e blerjes votës. Ne opozita u ndëshkua në mënyrë të pamerituar, po sot gjithë secili është sqaruar. Në pra, atë periudhë ju ishit pro marrëveshjes së 18 majit? Përgjithsisht si individ. Sepse ndonjëherë duhet ta ndajmë Unë jam shprehur dhe publikisht kam shkruar një shkrim editorial për Gazetën Shqiptare që përgjithsisht kam qenë kritikë për mënyrën se si u bë marrëveshja. Kam qenë që PD-ja duhet të futej në zgjedhje, po jo të merrte pjesë në qeveri.
për të thënë që po, ka një presion të madh ndërkombëtar, ka një presion të madh nga partnerët që ne nuk duhet bojkotojmë procesin demokratik, duhet të jemi pjesë e sistemit, po ne futemi në sistem, po jo. Këta janë këta që janë, që kanë këto që duhet, nuk bëhemi pjesë e qeverisjes. Po marrim pjesë në zgjedhje, po paq jemi pjesë e qeverisë. Për këtë variant kam qenë për pjesëmarrjen e opozitës, po gjithsesi nuk ka rëndësi. E rëndësishme është që sot, një vit më mbrapa, ne vërtet u ndëshkuam padrejtisht me atë rezultat dhe u përdorëm si çadër për gjitha elementët korruptiv të blerjes së zgjedhjeve, po sot të gjitha kanë pranuar që kjo qeveri nuk është legjitime, që këto mandate nuk janë të merituara, që paratë e drogës janë përdorur për të bler votat dhe në kushtet e një qeverie jo legjitime, vendi duhet të kthehet legitimitetit. Dhe nga këtu kalon dhe rruga hapjes së negociatave. Vendi duhet të ketë një qeveri edhe për një qeveri antimafia. Si e keni konceptuar? Nuk bëhet fjalë për mafia. Një qeveri pa Edi Ramën kryeministër, një qeveri që t'i japit gjitha garancit me përbërën e saj me individ që nuk kanë familjar, kushurin, levlezër, ishin një partide tjera të pastra në këtë drejtim? Pjese në mënyrë të padiskutueshme dhe brenda Partisë Socialiste ka individ pastër. Ja, është, do ishte shumë pa drejtë që ne të vendosim të gjithë në një grupim në mënyrë të padiskutueshme. Qeverisjen antimafia e shihni pa PS-n, por jo, nuk e shoh pa PS-n. Nuk e shoh, sikur se thash, edhe brenda Partisë Socialiste ka Çeta e Rilindjes. Është krejtësisht e ndryshme nga Partia Socialiste. Partia Socialiste është një parti tradicionale, ka individ me personalitet në mënyrë të padiskutueshme dhe që nuk kanë të bëjnë me këtë zumëllai që ka krijuar Rama me qetën e tij. Pra shihni në rast se do të bëhej e mundur një qeverisje antimafia me shumë aktor politik të cilët bashkëpunojnë një tip qeverie teknike? Në mënyrë të pa, qeveria mund tjetë teknike, mund tjetë politike, nuk është rëndësishme këtu, rëndësishme është që qeveria tjetë e kompozuar nga element që në të shkuar në tyre personale dhe familjare nuk i lidh asgjë me problemet malore që po kalon këj vënd dhe që janë bërsh kaku kërësori mos hapjes së negociatave, krejtësisht legjitime për të hapur, për të bërë reformën zgjedhore dhe për të çuar vendin drejt zgjedhjeve lokale, këtu nuk ka emergjencë për të bërë zgjedhje dhe kjo është rruga që do kalohet. Faktori ndërkombëtar për qartësohet nga ditë në ditë se si Rama e mori mandatin e dytë, sa legjitim është Edi Rama, kush janë lidhjet e Edi Ramës dhe se si ai po kthehet në një despot që tani nuk është më rrezik për vendin, por është rrezik edhe për partnerët. Ndërkohë koha kalon shumë shpejt dhe ne po i afrohemi si padashur zgjedhjeve vendore. Si i parashikoni ato në Durrës? Ndërkohë që është një nga kushtet reformës zgjedhore dhe ende nuk është bërë asgjë. Reforma zgjedhore është njëri, besoj që po hecën grupi i reformës zgjedhore po hecën me sa jam informuar është rënë dakord që për herë të parë në këto zgjedhje vendore do të aplikohet votimi elektronik, nuk do të aplikohet në gjithë gjeografinë e Shqipërisë, po do jetë një sistem pilot që do përfshi disa qarqe, do ketë mekanizma shumë shtrëngues për sa i takon disiplinimit të procesit të blerjes së votës, dhe nëse garantohet mos blerje e votës, dhe nëse si thua se garantohen zgjedhjet e lira të ndershme, Partia Demokratike në minutë pa diskutueshme do i fitojë zgjedhjet lokale. Ne kemi bërë sondazhe, dim opinionin e këtij. Në rang vendi. Po flasim tani, për qytetin e Durrësit. Jeni i bindur? Në mënyrë të padiskutueshme. Sepse që nga viti 2000 në vazhdim janë 18 vjet. Në mënyrë të edhe kjo është një nga arsyet që qytetarët janë të tejngopur me mënyrën si është administruar qyteti, arroganca e qeverisjes vendore, pra i vetmi instrument që është përdorur deri tani dhe i kanë nxjerr fikut fitues vitet e fundit ka qenë mekanizmi i blerjes votës, frenimi i këtij mekanizmi, marja masave për ta frenuar këtë mekanizm, nuk e di që besoj që edhe ju, se edhe unë këtë qytet jetoni, bini dakord me mua, që për çdo qytetar normal, nuk ka asnjë arsye për ta votuar këtë model të qeverisë vendore. Për çfarë do e votosh qeverisë vendore? Për çfarë do e votosh qeverisë vendore? Rama vërtet nga mjesi grindar, Rama vërtet në mënyrë të padiskutueshme, kandidati që do ketë Partia Demokratike, do jetë një kandidat që së bashku me ekipin e tij, do t'i përçoj shumë qartë një mesazh qytetarëve dursak, që kjo është. Do të jetë banori i Durrësit kandidati? Në mënyrë të padiskutueshme, kjo është alternativa që paraqet Partia Demokratike, një alternativë që do të bëjë diferencën në mënyrë të dukshme me të gjithë produktin shumë të ndotur që përfaqëson tani qeverisja vendore e Partisë Socialiste. Për të rikthyer flitet për turizmin, ka kapur flamurin e turizmit
Edi Rama. Durrësi është i vetmi qytet. Shikoni rrugët kryesore. I vetmi qytet në të gjitha vendet e rajonit. Në periudhën e sezonit turistik ndalohet ndërtimi. Ndalohet deri qarkullimi i mjeteve të rënda. Shikoni rrugën kryesore, rruga Skënderbeg, Punime. Lëri pastaj çmendurin tjetër që ndërhyet në strukturën e rrugës për të zgjeruar hapësirën e trotuareve pa u konsultuar fare me qytetarët. Shikoni rrugën paralel me portin. Shikoni nivelin e ndotjes të qytetit. Shikoni krizën. Nuk mund shikoni punimet apo jo. Në të gjithë botën nuk mund të bëhen punimet në rrugën Korrik Ngusht. Kur këto dy muaj janë shpresa për një numër pafund biznesesh në qytetin e Durrësit, që marrin frymë për të rregulluar bilancin gjithë vjetor. Pra në të gjitha vendet e rajonit frenohet lëvizja mjeteve të rënda, ajo të bëhen punime në rrugë. Ktu në bulevardet kryesore në rryet, mungesa ujit prishëm është evidente, pastrimi i qytetit të gjithë e dim, sepse në këtë qytet lëvizim për ditë, pra nuk shifet përveç aftësis që ka pasur këj pushtet vendor për të bler votat, nuk ka asnjë arsye dhe asnjë motiv tjetër që qytetarët e Durrësit të votojnë këtë lloj qeverisje. Dhe ne jemi plotësisht të bindur që në këto zgjedhje që vin Partia Demokratike do i fitojë zgjedhjet lokale. Një nga arsyet madhore që unë u riktheva për të marrë drejtimin e degës dhe për të organizuar strukturat e degës ka qenë bindja ime e palëkundur që Durrësi është një qytet ku Partia Demokratike me shumë kurajo dhe me shumë përgjegjësi ka kërkuar dhe kërkon falje për ato gjëra që ne bëmë keq që qeverisjes tonë, po në mënyrë të padiskutueshme jemi në gjendje të shohim qytetarët dursak. Ju vetë synoni kandidaturën? Në mënyrë të padiskutueshme, jo. Dojeni thjesht jo, të udhëheqni tekim. Unë kam marrë drejtimin e organizimit, nisur nga eksperjenca, dhe jam plotësisht i bindur që në këto zgjedhje Partia Demokratike do i fitojë zgjedhjet lokale. Ka zëra kundër brenda degës së Partisë Demokratike të Durrësit për drejtimin tuaj? Sepse nuk jeni zgjedhur, por jeni emëruar. Unë nuk i kam dëgjuar këto zëra kundër. Në përdit jam në kontakt, aty ka filluar një aktivitet intensiv, me gjithë kolegët bashkëpunoj në mënyrë shumë të ngushtë dhe intensive. Një nga arsyet që unë, pra kryetari Basha vendosit të më caktoj në drejtimin e degës Durrësit, ka qenë raporti im me strukturën e Partisë Demokratike, po dhe me qytetin, që jam munduar të jem shumë korrekt, i barazarguar nga njerëzit, nga grupimet, nga klanet, krejtësisht i hapur për të bizetuar dhe për të ndihmuar qytetarët, krejtësisht jashtë aferave korruptive dhe zamallahive të tjera, dhe në këtë konceptim kam një marrëdhënie shumë të afërt me strukturën e partisë për të Partisë Demokratike gjithmonë kanë ekzistuar. Partitë e mëdha kanë grupime nga më të ndryshme, po thash unë nuk kam qenë me askë kënd në konflikt. Baza e partisë ndihet e motivuar, ndihet e motivuar në mënyrë të padiskutuar. Jo, nuk ndjej kur farë presioni. Nuk e ndjen. Nuk ndjej kur farë presioni, sepse si thua, Partia Demokratike është e hapur. Unë në raport personal kam qenë korrekt me çdo individ që ka qenë dhe aderuar dhe aderuar. Dhe ju keni filluar të bëni lëvizje, goxha lëvizje në bazë. Ka filluar një strukturim. Çfarë po synoni? Krejtësisht. Në mënyrë, ne kemi kthyem kokën mbrapa dhe bëm një proces analize. Kuptohet që procesi analizës na çoi në dy shkaqe mallore. Njëri shkak nuk kishte të bënte me Partinë Demokratike, ishte mekanizmi i blerjes votës, arkitekti i blerjes votës në këto zgjedhje fundit politike ka qenë Çela, drejtori i Çezit. Ne dim shumë mirë, kemi evidencë, presim të formohet SPAK-u. Jeni drejtuar kompetencë, do ketë kompetencë, presim të formohet SPAK-u që do ketë kompetencë edhe hetimin dhe korrupsionin zgjedhor. Dim shumë mirë çka bën nga shkallënuria deri në Rrushbull, edhe Lavastovili ka çuar në përshpia. Ne kemi evidencë, prandaj jemi plotësisht të bindur që nëse zgjedhjet janë të lira dhe të ndershme në mënyrë të padiskutueshme, Partia Demokratike i fiton këto zgjedhje. Kjo ka të bëjë me morinë e shkaqeve që nuk kanë të bëjnë me PD-n. Por kemi edhe shkaqe të brendshme, struktura e Partisë Demokratike ka qenë e dobët, kemi pasur probleme të forta organizative dhe për këtë po punojmë shumë fort. Ka një ndarje të re strukturore, niveli i organizimit në nivel lokal që listat e partisë ristrukturohen dhe riformatohen në mënyrë krejtësisht të re për ta bërë plotësisht të mundshme aktivizimin e kapaciteteve me mundësinë që ta administrojnë territorin me eficiencë dhe për të qenë plotësisht të bindur që çdo njeriu t'i jepet një ngarkesë plotësisht e përballueshme nga ana e tij dhe nëse ka më shumë kapacitete leta përballoj më mirë atë grup atë njësi territoriale që do marrë përsipër, njësi territoriale tërësisht e administrueshme, procesi po ecën shumë mirë dhe në mënyrë të padiskutueshme në këto zgjedhje lokale produkti do jetë krejtësisht tjetër. Ju thatë që nuk e synoni kandidaturën, ndërkohë nuk synoj kandidaturën dhe nuk kam synuar as drejtimin e degës. Për që jam fare i sinqert, pra kemi vite
nga viti 93 në 91 të adheruar në Partinë Demokratike më mbrapa kam qenë kryetar DEG në vitet 95 96 në mënyrë të padiskutueshme nisur nga eksperjenca. Po, nisur nga raporti që kam me tani unë jam vazhdoj të jem profesor në universitet dhe po nisur nga gjithë këta treguze raport që kam pasur me bazën e Partisë Demokratike, eksperjenca të gjitha këto më kthyen drejtinë e DEG-s dhe më kryesorja më më apo bazën. Menaxhimin e studentëve. Ka diferencë moshe, ka larmi bindjesh. Jemi në kontroll me studentët, pra sepse është një ambient më i ngushtë dhe baza e partisë është më e vështirë, sidomos kur je në opozitë, por unë kam pozitiv faktin, po thuj se njife me të gjithë. Ju përzihen këto dy profesionet? Ndimoj njëri tjetrin. Ndimoj njëri tjetrin pjesëmarrja në politikë kur fillova më sepse un kam 10-15 vjet që kam mbajtur gjithmonë një marrëdhënie me universitetin, tani fillova me kohë të plot, po pjesëmarrja në politikë të jep atë mënyrën e të folurit që komunikon më mirë me është një audiencë kret tjetër. Po sido që të jetë bëhet fjalë për audiencë dhe derisa bëhet fjalë për audiencë ndimoj njëra tjetrën. Aty e marr me audienca të tjera, por ndërtimi retorikës, mënyrës komunikimit ndimojnë, mendoj e kam vënë që në plotsoj njëra tjetrën. Kështu që unë kam pasur lidhje drejt për drejta me bazën e nga këto lëvizjet në bazë, çfarë keni konstatuar? Se është gjë tjetër thjesht në për të qenë fare rrugën e drejtuese për gjë tjetër. Katër vitet e para e kuptuan, ndoshta Partia Demokratike u lodh nga pushteti 2005-2013 dhe 3-4 vitet e para në bazën e Partisë Demokratike, në antarësinë e Partisë Demokratike kaluan pa e kuptuar që kemi dalë në opozitë. Sepse është e pranueshme që 4 vjeçari i parë tani e kanë kuptuar, ndihet tjetër motivacion, ndihet tjetër dinamizëm, ndihet tjetër egërsi, sepse janë shumë faktorë. E para u bë viti 5 apo viti 6 i opozitës, e dyta dhe që është shumë e rëndësishme, nuk po kemi ndonjë qeverisje që po punon mirë, të thuash skemin që ai bëjmë këtyre. Pra, kjo është qeverisja më e keqe që ka pasur Shqipëria në këto 28 vite. Të gjithë këta janë faktorë motivuese që e bëjnë më të lehtë punën në bazën e partisë. Ndërkohë ka dhe një lloj stepje te publiku, jo te baza e partisë, por te njerëzit në përgjithësi, për të thënë të vërtetat, për të transmetuar shqetësimet e tyre. Si e shikoni këtë cënim të lirisë shprehjes? Nuk bëhet fjalë vetëm për nuk bëhet fjalë vetëm për cënim të lirisë. Ne thamë që bëhet fjalë për një qet oligarkësh që kanë kapur zgjedhjet, kanë kapur mediat, kanë kapur hapësirat publike, kanë kapur çdo gjë që mund të kapet në këtë vend. Në mënyrë të padiskutueshme kjo ka impakt i parë që ka dhënë. Jo të gjitha mediat janë të kapura, por ka një oligarki në media. Në mënyrë të padiskutueshme dhe pjesa e kësaj oligarkie kontrollohet edhe Po kjo ka ekzistuar edhe në kohën e Partisë Demokratike, për hir të së vërtetës ku pushteti ka qenë dhe shumë i ashpër me gazetarët. Çdo vend në tranzicion, Shqipëria në këtë periudhë ka qenë në periudhën tranzicioni dhe derisa bëhet fjalë vetë fjala tranzicion nuk kupton mori problemesh derisa gjërat të stabilizohen dhe të shkojë drejt institucionalizimit. Ku sjellja korrekte, me institucionalizim kuptojmë sjelljen korrekte institucionale, kthehet në rutinë. Problemi shtrohet që ne menduam që e mbyllëm tranzicionin dhe po kthehemi më keq se tranzicioni. Pra unë nuk mund të marr përsipër të them që në kohën e qeverisjes së Partisë Demokratike nuk ka pasur probleme, por shohim përkeqësim. Shohim përkeqësim dramatik të situatës. Në fakt, Zoti Agron Duka është shprehur i hapur për negociata me Partinë Demokratike, është aliati juaj, apo jo, partia e ti, për të qenë një kandidaturë e mundshme për Bashkinë e Durrësit. I ka nisur këto tratativa? Zoti Duka është politikan karriere, kuptohet që kandidatura për Bashkinë, ajo që unë mund të them me kompetencë dhe që varet nga unë ka të bëj me faktin që unë nuk e kam as në plan, as në ambicje, as në agendë që të jem pjesë e procesit të kandidimit në Durrës, kurse e gjithë problematika tjetër administrohet nga kryesia qendrore dhe nga kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare dhe Zoti Duka është kryetar partie vetë, është në sistem negociatash, por kandidati i Durrësit kuptohet që vendimarrja është në Tiranë. Vendimarrja politike bazuohet mbi statut Tiranë. Dhe ndoshta ky ka qenë gjithmonë një problem.
kur për them, kandidaturat. Kur them vendimarrja është në Tiranë, them vendimarrja është në Tiranë duke nënkuptuar të gjithë mekanizmat dhe hapësirat që u krijuan në edhe në kuvendin e fundit kombëtar të Partisë Demokratike, ku baza e Partisë Demokratike Durrës do ketë një zë shumë të fortë sepse ka një përputhje shumë të mirë të interesave. Kryesia qendrore dhe zoti Basha është shumë i interesuar që të jetë një kandidaturë fituese. Dhe kjo kandidaturë mund të jetë fituese vetëm nëse ka entuziazmin dhe mbështetjen e bazës partisë. Pra një sistemi është një sistem i qartë marrje dhënie ku baza ka një zë të fuqishëm të fundit, por vendimin përfundimtar kuptohet që ka kryesia e PDS-së zoti Basha. Kuptoj që do dilnë me një kandidaturë tuajën, jo nga alatët? Nën tekstin uaj? Përgjësisht në qofë se këthejmë kokën mbrapa, historia ka treguar që në qytetet e mëlla, të gjitha, nuk bëhet fjalë vetëm për Partinë Demokratike, por dhe për Partinë Socialiste, qytetet e mëlla kryesisht është shumë e vështirë, nuk është e pamundur, por gjithmonë është shumë e vështirë që të mos jetë kandidati partisë kryesore. Okej. Letë ndalemi pak tek aleatët e opozitës. Në Durrës, alianca me Lëvizjen Socialiste për Integrim duket sikur nuk funksionon mirë. Jo, funksionon. Në Këshill Bashkiak ne kemi bllokuar disa vendime, kanë qenë disa vendime të Këshillit Bashkiak që si pasojë kombinimit të grupit këshilltarëve të PD-s me grupin e këshilltarëve të LSI-s është bllokuar shtyr mbledhja e Këshillit Bashkiak dhe gjitha këto vendime kanë pasur në kryefjalë të tyre interesin e qytetarëve. Kanë qenë disa çështje të kryer. Për çfarë i riktheheni dy mbledhjet të fundit të Këshillit Bashkiak dhe shikoni vendimet, nuk po mbinë mendje tani, por ne kemi bërë mbledhje. Janë disa vendime që ka taksat lokale dhe çështje të ngjashme që janë e ka përqendruar taksat e banesave. Kanë qenë një mori vendimesh që grupi këshilltarëve të Partisë Demokratike dhe grupi këshilltarëve të LSI-s i shikonin që ishin barr për qytetarët dhe e kanë nuk kanë dhënë botën e tyre dhe është shtyrë vendimarrja. Por po të kthehemi miratimit të buxhetit 2018, situata ishte disi e ndryshme dhe jo fort qartë në qendrimin e opozitës. Kjo është një situatë që shkon në favor të argumentit tuaj, unë përmenda disa argumenta të tjerë që konfirmojnë të kundërtën. Kuptohet që nuk është një marrëdhënie e shkëlqyer, në fund ata një parti që vizionin e tyre janë qendër e majtë, kurse Partia Demokratike është qendër e djathtë në këtë konceptim, pra nuk bëhet fjalë për aleancë, bëhet fjalë për bashkëpunim opozitar, dhe ajo që e bën bashkë PD-n dhe LSI-n sot është domosdoshmëria e rrëzimit të qeverisë. Këtu fillon dhe mbaron gjithçka. Pastaj proceset e tjera në program janë dhe shumë pika të tjera ku mënyra se si e shef strukturimin e vendit Partia Demokratike si parti e qendrës djathtë kuptohet që ka pika ndarje me kryetarin e LSI-s Durrës. Kemi kontakte të vazhdueshme, këshilltarët përpos këshilltarëve si kryer lokal. Kontaktojnë, mund ta thash jo vetëm brenda por brenda Partisë Demokratike, por edhe me sepse dhe politikanët e tjerë në qytet kanë pasur raporte korrekte. I LSI-s është komunikoj me zotin Koka. Kam komunikuar. E synon besoj postin kandidaturën e kryetarit bashkisë. Dhe duket sikur emra tani normalisht me kontribute ju përmendët disa forca politike por në pushën e biznesit emra disa individ politikan që kanë marrëdhënie me këtë qytet dhe unë të dëshmova mekanizmin se si do kaloj për pjesën e PD-s për zgjedhje e kandidatit për kryetar bashkie. Ka zëra për kandidatura të mundshme emra konkret. Jemi akoma herët. Zërat tani janë të fokusuar krejtësisht në bërjen gati të strukturave të Partisë Demokratike, riorganizimin, ristrukturimin, rikonceptimin, energjizimin, fuqizimin e këtyre strukturave për të bërë të gjendjen të mundur që çdo kandidati të krijojë të gjithë infrastrukturën e nevojshme që ai të jetë fitues. Ky është projekti më mallor tani. Dhe njëkohësisht përgatitja e alternativës, janë ngritur grupe pune për urbanistikën që nga shëndetësia, problemet arsimit në qytet, të Durrës e ka të mbyllur që nga universiteti duke vazhduar në gjithë etapat e tjera më poshtë. Pra do të ketë një platformë të mirëfillt elektorale, sepse shpesh kanë filluar grupet e punës në mes të korrikut të bëjmë kontaktin e parë me qytetarët, ku Partia Demokratike do thotë kush janë problematikat e qytetit, hapet, sepse nuk bëhet fjalë për të bërë një program Partisë Demokratike, bëhet fjalë për të bërë një program të qytetarëve të Durrësit, ku Partia Demokratike do jetë shpresë
por ndoshta edhe për qytetarëve. Në këtë konceptim, në fillim të korrikut, në fund të korrikut, ne kemi fazën e parë, bëjmë një kontakt me qytetarët, ku hedhim piketat kryesore, kush janë problemet që ka ky qytet sot dhe ka probleme shumë të rënda, dhe si e shikon zgjidhjen partia demokratike, dhe këtu nuk bëhet fjalë që kjo, pra jemi në nivel projekti, si e shikon zgjidhjen partia demokratike për dëgjuar edhe zërin qytetar për ta plotësuar akoma më shumë idenë dhe në fund për të raportuar me një program qytetarëve. Në vlerësimin tuaj, mendoni se kryetari aktual i Bashkisë Durrësit duhet të rikandidojë pasi po flitet se ai do të kërkojë një mandat tjetër të fundit normalisht. Unë mendoj që kryetarin aktual të Bashkisë Durrësit janë folur problematika nga më të ndryshmet dhe akuza nga më të ndryshmet. Për ne është aktualisht një alternativë nga më të letat. Sepse thashë edhe njëherë, ka kaluar shumë kohë dhe të gjithë janë qartësuar dhe në fund të fundit nuk e di kush do jetë bilanci i Zotit Dako qofse do tentoj të kandidoj. Kështu duk dhe në zgjedhjet e kaluara, por fitoj më shumë se në dy zgjedhjet. Edhe në zgjedhjet politike fituan, skicohen të ato që unë i evidentova si shkaqe të jashme që kanë të bëjnë me mekanizmin e blerjes votës, ne sa po përfunduam një sondazh në qytet, dhe ajo që mendojnë qytetarët e Durrësit për mënyrën se si administrohet në nivel vendor qyteti, është shumë diskurajues për Partinë Socialiste. I rikthemi sërish Partisë Demokratike në Durrës. Mendoni se egzoni... Po, Partisë Demokratike i rikthejrë, sa aty ka filluar shpresa. Shumë mirë që i rikthejrë Partisë Demokratike. Mendoni se egzoni të gjithë mbështetin e antarësisë, dhe nëse jo, qëfar po bëni, qëfar strategjie po ndishtni, qoftë komunikimi, qoftë organizimi... Mbështetin e kujtë antarësie? E antarësisë Partisë Demokratike. Sa shë edhe njerë, unë nisu nga eksperienca ime, kam ardhur që të rivitalizoj procesin, të drejtoj një proces zgjedhjesh brenda Partisë Demokratike, një proces zgjedhjesh që po hecën shumë mirë, nuk ishte ambicia ime për të qenë kryetari Partisë Demokratike të Durrësit. Ambicia ime kishte të bënte vetëm me faktin që e shikoja që raporti që kisha me këtë strukturë partije më bënte krejtësisht të mundshme që të drejtoj këtë proces për të përgatitur një strukturë partije plotësisht e aftë që një kandidat të zgjedhur nga Partia Demokratike të kthehet në kandidat fitues. Për çdo parti është mjaft e rëndësishëm gjaku i ri apo antarësimet e reja, si po ecën? Unë sapo e thash që në mes të korrikut apo në gjysmën e dytë të korrikut ne do bëjmë një takim ku ato do të shikoni shumë element të rinj që në mënyrë graduale do plotësojnë atë panoramën që kjo Partia Demokratike është në gjendje për këtë qytet të kthej kokën pas e të kërkoj falje për ato gjëra që nuk i ka bërë si duhet, apo për ato gjëra që gjatë qeverisjes së saj i ka mërzitur qytetarët, dhe njëkohësisht qytetarët do shohin nga dita në ditë një ekip njerëzish të rinj që në mënyrë të padiskutueshme do të bëjnë një diferencë të dukshme me atë që përfaqëson sot qeverisja lokale të SS. Po për fashën gri të elektoratit. Ky është targeti për fashën gri. Pra, kjo që unë sapo thash, kishte të bënte krejtësisht me fashën gri. Që një ekip njerëzish që do lançohen, që përfaqësojnë qoftë në backgroundin e tyre personal, qoftë në backgroundin familjar, për çdo qytetar dursak, besoj do përcjellin një mesazh të qartë që ky ekip do bëjë një diferencë shumë të madhe me ndotin që përfaqëson sot qeverisja lokale e PS-s. Me këto lëvizje nëpër Durrës, çfarë probleme keni konstatuar në bazë? Jo politike, probleme sociale, probleme të komunitetit, të cilat ndoshta duke jetuar... është një anarshi, ju thatë që Zoti Dako ka konkuruar, po të shikosh ato që ai ka ofruar në fushatat e tij zgjedhore, me ato që ka ndodhur në qytet nuk kanë fare gjë të përbashkët, në këtë qytet ndërhyet sikur ta kesh pronë private me arrogancë në mënyrë tipike oligarki. Nuk është folur asnjëherë për Velier para proceseve zgjedhore dhe shikojmë Belierët me një oligark të përzgjedhur nga kryeministri që futet për të prishur teatrin kombëtar, që futet për të prishur trashëgimin kulturore në qendër të Durrësit, duke i bërë karshillik Torrës Veneciane dhe ndërhyjet në bulevardet në rrugët e qytetit për të smaruar hapësirat e trotuareve pa konsulencë fare me qytetarët, një qytet i pa pastruar. Në fakt, Partia Demokratike në pushtet ka dëmtuar mjaft objekte arkeologjike shumë të rëndësishme. Just sa po thatë që ne kemi 18 vjet që nuk e kemi pasur qeverisjen vendore.
përgjithë në këtë prizëm. Pra, miratimi merret nga Instituti i Arkeologjisë në Tiranë. Miratimi merret nga Instituti i Arkeologjisë në Tiranë, po nuk di në i rastet të ministrave, unë kam qenë dhe vetë Ministrë Kulture, bila atëhere në qofë se shofim sot kontraditën që shkryuar të Velera, në mars të 2011-ës, ne kemi skicuar ka që një VKM e firmosur nga Kryeministri Berisha, e cili specifikon dhe qartë se kush është zona A dhe që lejohet bëhet në zonën A, aty ku po bëhet Velera ka qenë kontroluar si zonë A dhe çfarë lejohet të bëhet në zonën A arkeologjike. Dhe vazhdon të jetë zona A. Dhe vazhdon të jetë zona A dhe në kundërshtime me ata që ishte vendosur, është shpartaluar gjithçka. Pra, në këtë prizëm, thash edhe një herë, nuk është problemi se gjithmonë partitë janë për të konkurruar në zgjedhje dhe për të fituar në zgjedhje dhe për këtë qëndron dhe Partia Demokratike. Unë nuk fola këtu për Partinë Demokratike, po fola për sondazhet, se çfarë mendojnë qytetarët turqisht. Kemi bërë sondazhe, jo të bërë nga Partia Demokratike, po të porositur nga ne me të rinjin të përfshirë, se çfarë mendojnë qytetarët për qeverisjen e lokale në Durrës dhe thashë edhe njëherë njerëzit janë ekstremisht të pakënaqur për mënyrën se si administrohet kjo qytet. Dhe besoj të gjithë qytetarët do donin që të kishin një kandidaturë të denjë në zgjedhjet e ardhshme lokale, mendoj që do ta kenë administrator shumë mendoj, të mirë për qytetin. Mendoj që do ta kenë këtë, Partia Demokratike do i afrojë këtë kandidaturë dhe këtë ekip. Njerëzish tani nuk jemi në fazën e përcaktimit të këtij kandidati, tani jemi në fazën e fuqizimit të strukturës së Partisë Demokratike, një element ky ekstremisht i domosdoshëm që kjo kandidaturë të kthehet fitues. Kandidatura le të jetë më e mira e mundshme pa një bazë, çdo kandidaturë pa mbështetjen e partisë. Mund të jetë një grua kandidate? Apo... Thashtë edhe njëherë, nuk jemi në fazën e përcaktimit të kandidatëve, gjithë hapësira dhe mundësit janë krejtësisht të hapëra dhe nuk e tim se çdo të prodhoi vjeshta dhe periudha mbas vjeshtës, tani jemi në fazën e përgatitjes strukturës që kandidatin burra apo grua ta kthejnë fitues. Dhe ne shpresojmë që mos ketë surpriza që ofrohen nga Tirana për pambështetjen e bazës, siç ka ndodhur shpesh herë në të gjitha kandidatët politikës shqiptare në Durrës. Do doja ti rikthesha pak sa kësaj çështjes së Toyotas Yaris dhe paralajmërimit që bëri Basha në parlament për atë çka do të ndodhte më pas. Duket pak e çuditshme një lloj parashikimi që nuk duket e çuditshme dhe asnjë gjë nuk ka rastësi apo çudi. Sikurse un thash nëse se u bë më shumë se një vit po mbushet një vit e gjysmë nga zgjedhjet lokale, Partia Demokratike u penalizua, me gjithë se ishte në drejtën e saj që nuk duhet të merrte pjesë në zgjedhje për mënyrën se si qeveria i kishte orkestruar zgjedhjet parlamentare, për shkak të mos daljes nga sistemi demokratik dhe mos krijimit një raporti ekstremisht përkeqësuar me partnerët, ne mbyllëm çadrën, po problemet aty ishin, tani kanë filluar të qartësohet ajo arsye sepse Partia Demokratike nuk donte të merrte pjesë në zgjedhje, që ishte krejtësisht blerja e votës dhe përdorimi pa parave të trafikut. Doli më mbrapa nga trafikantët në bisedat e përgjuara që paratë përdoreshin për të blerë zgjedhje dhe për fushatat elektorale, doli jo nga institucionet shqiptare, por nga përgjimet e prokurorisë së Katanias, doli Toyota Yaris dhe shumë elementë të tjerë, dhe kjo tregon që, si të thuash, partnerët ndërkombëtarë, pra ku e dinte zoti Basha, partnerët ndërkombëtare kanë humbur besimin tek qeveria dhe kanë filluar të bashkëpunojnë me opozitën. Pra zgjidhja po shikohet nga opozita. Këtu është arsyeja për ta shmangur këtë. Këtu është tani këtë kapje, se duket pak sa e çuditshme. Se nuk u morën masat, këto janë pyetje që shkojnë në adresë të qeverisë. Përgjigje mund të jepet vetëm për faktin ku e dinte zoti Basha problemin. Dhe përgjigja është një dhe e vetme. Partnerët shqetësuar për futjen e Shqipërisë në rrugën e legitimitetit dhe daljes nga trafiku e gjitha me radhë, ja kanë hequr vizën e qeverisë dhe zgjidhjen e shikojnë të opozita. Dhe ju mendoni se zgjedhjet e ardhshme do të janë? Do të sjellin një rezultat të përmbysur nga ky aktual? Pra, në kushtet ku ndodhet Shqipëria sot, mendoj që nga dita në ditë po krijohet një konsensus i gjerë brenda dhe jashtë vendit që Edi Rama nuk është legjitim. Pavarësisht se ka dalë me mandate mbi 50% në parlament, nuk janë mandate legjitime, janë mandate të prodhuara nga trafiku i drogës. Konsensus
po porritet nga dita në ditë. Si do shkojë? Dhe shumë shpejt. E gjithë kjo kapje që ju përmendët, kapje po, e hapësirës publike, e pushtetit. Sa të bindur jeni që do jenë zgjedhje të ndershme pra, dhe zulumi, do ketë përmbysje? Zulumi është trashur, zulumi është trashur ajtë shumë sa si të thua shë... Sepse në rrasë tani... qytetarët votojnë dhe vota shkon atje ku ata nuk votojnë. Po, si do e mbroni votën në pak fjallë? Shikoni ka një tjetër qartësim, ka një tjetër këthjelim, ka një tjetër qëndrim dhe ka një tjetër rrethim që po i bëhet qeverisë. Qeveria vazhdon me arrogancën e vetë dhe nuk ka sy të shikoj që është ndryshe e rrethuar tani nga shumë element të shoqërisë civile që tani kanë kaluar në agresivitet të ashpër kundër qeverisë, komentator në media. Po, shikohet që faktori ndërkombëtar, ambasadori Lu, që është shpallur si një nga protektorët kryesor të qeverisë gjatë mandatit të tij, po ikën duke thënë se kush do të jetë axhenda ambasadori tjetër. Ajo që tha sot apo dje nuk e di ku ishte. Po. Ajo që deklaroi këtë qëndrimi i fundit i tij dhe toni ekstremisht kritik kësaj qeverisë tregoi edhe mënyrën se si pra me çfarë rrugtimi do e nisi ambasadori i ri, ambasadore e re amerikane që vjen në Shqipëri. Pra qeveria nuk ka vesh dëgjoj dhe sy të shikoj, por rrethimi zullumi është trashur aq shumë sa e vetmja zgjidhje është kthimi i legitimitetit në këtë vend që do të thotë largimi i Ramës. Si parashikoni muajt në vazhdim? Për zhvillimet politike, ekonomike në vend, pasi dhe ekonomia për shkak të është një atmosferë kërcish gri, unë thash asnjëherë nuk ka qenë në 28 vjetë në tranzicion, një qeveri që ka filluar mandatin e dytë, biznesi është totalisht në panik, as kërkush nuk ka një agjendë se çfarë bëhet me politikën fiskale, me reformën e taksave, njerëzit janë të friksuar, e vetmja gjë që i bashkon të gjithë njerëzit bashkë është mendimi për tikur. Dhe që këtu fillon e mbaron gjithçka, por mendoj që zgjidhja më e mirë është ikja e kryeministrisë sa ikja e shqiptarëve. Dhe ju besoj po përgatisni politika të reja në mënyrë që shqiptarët të rinë në vendin e tyre, rinia të rinë në vendin e tyre, apo politikat i kemi të mira për zbatimin? Sikurse thash në nivel lokal, ju shumë shpejt do shifni një takim ku politikat nuk bëhen nga partitë dhe për partitë, politikat bëhen nga partitë po në konsulencë në konsultim me qytetarët dhe Partia Demokratike tani është një parti që ka dëshmuar që diti përgatisi shumë mirë këto alternativa, kujtojmë këtu vitin 2005 programi elektoral dhe ekipi i burimeve njerëzore që afroi Partia Demokratike, një ekip që performoi shumë mirë në mandatin e parë qeverisës. Në këtë këndvështrim ne kemi dhënë prova, pra Partia Demokratike ka dhënë prova që ditë të aktivizoj burime njerëzore dhe të përgatisi programe krejtësisht profesionale që sjellin ndryshimin e dëshiruar nga qytetarët. Unë ju falenderoj për këtë bisedë. Në rast se do kishit dhe diçka të fundit për teleshikuesit. Jo, besoj që i konsumuam. Ishte vërtet bisedë e këndshme dhe unë për vërtet gjithë teleshikuesit e Adrianet shpresojnë që Partia Demokratike do ofrojë alternativa goxhat mira në zgjedhjet e ardhshme, por edhe do të mundet të riorganizojë opozitën pasi një vend pa opozitë është i destinuar të humbas në të gjitha drejtimet, pasi nuk ka zë. Qytetarët e Durrësit të jenë besim plot, sepse Partia Demokratike nuk do të shkojë. Okej, faleminderit me këtë premtim, unë e mbyll emisionin dhe takohemi në emisionin e radhës. Faleminderit.